Ju përshëndes nga lajmet orës 15 në Top Channel. Kuvendi u mbloz sot në një seancë plenare që nisi me shumë përplasje që në hyrje të saj. Garda nuk i ka lejuar deputetët e përjashtuar të hyjnë në sallë, ndërkohë që protestës së deputetëve ju bashkuan edhe protestuesit e opozitës që mblidhen çdo javë përpara bashkisë duke u përleshur me policinë. Gjatë protestës ka ndodhur një përballje mes deputetëve dhe forcave të policisë. Luan Baçi, Partisë Demokratike, ka pretenduar se një polic i nxori pistoletën dhe ja ka vendosur në gjoks. Policia ka përgënjeshtruar të dyja palët, tregojnë video të ndryshme. Edhe brenda sallës u kuvendit situata nuk ka qenë më e qetë. Deputetët e Partisë Demokratike që ishin në sallë kanë protestuar duke bllokuar punimet e kuvendit dhe duke mos lejuar as deputetët dhe përfaqësuesit e institucioneve të pavarura të raportojnë. Banka Botërore thot se Shqipëria është në mesin e vendeve me rritje ekonomike gjatë vitit 2024 dhe se rritja do të vazhdojë edhe në 2025. Në rritje kanë ndikuar turizmi, shtimi, konsumit dhe sektori ndërtimit. Në një deklaratë në Bundestagun Gjerman për para samitit të bashkimit Europian, kancelari Scholz tha se Gjermania kërkon paqe mes Rusisë dhe Ukrainës, a ju shprej hapur për bashkëpunim. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka nisur armë të reja në Ukrainë. Në Bruxelles zhvillohet samiti i Bashkimit Evropian për emigracionin me pjesëmarrjen e krerëve të 27 vendeve anëtare. Në fokus janë diskutimet për kufizimin dhe kthimin azil kërkuesve të refuzuar. Ndalim i mëgjërsisht me zhvillimet e ditës, seanca e sot me parlamentare ka nisur si kurse premtoj Partia Demokratike me protesta dhe përplasje. Garda nuk ka lejuar deputetet e përjashtuar opozitar të hynë në salën e kuvendit, edhe atje ka patur përplasje, por ajo që mund të konsiderohet përballja më e fort ndodhi jashtë në oborin e parlamentit, në kohën kur edhe protestuesit e bashkisë, ata që protestojnë çdo javë te bashkia, kanë shkuar për para parlamentit. Ne do të kemi një informacion të plot, të zjeruar ditën e sotme në këtë edicion lajmesh, ndërkohë që gjatë përballje së deputetëve të Partisë Demokratike me gardën dhe në veçanti me një grup të policisë në hyrjen e kuvendit, ka ndodhur një përplasje mes deputetit të Partisë Demokratike Luan Baçi dhe policëve. Baçi tha se polici i kishte vendosur pistoletën në gjoks. Pamjet filmike nuk e tregojnë këtë, ndërkohë që policia ka përgënjeshtruar duke thënë se policët nuk mbajnë armë zjarri në tubime. Të dyja palët kanë publikuar video të ndryshme, ndjekim. Ky moment i përplasjes së deputetëve të opozitës me forcat e FNSH-s në oborrin e parlamentit shërbeu si piknisje për akuza dhe kallëzime penale të ndërsjellta mes policisë dhe deputetëve demokrat. Opozita denoncoi publikisht se gjatë tensioneve dhe protestës së dhunshme para parlamentit, një efektiv polici e forcave të ndërhyrjes së shpejt i kërcënoi me armë zjarri. Kasmen Bardhi publikoi videon ku efektivi i policisë vendos dorën në një pajisje në trup, por në pamje nuk duket asnjë armë. Kërcënojnë me armë deputetët e opozitës brenda ambienteve të tyre të punës. Ku për herë të parë në kuvendin e Shqipërisë janë lejuar me urdhën e kujt nuk e dim, përgjegjësinë mban Elisa Spiropali për këtë akt kërcënimi me jetë të deputetëve brenda ambientit të tyre të punës. Ne ishim duke hyrë brenda dhe gjithë policia me skafandra atje duke shtyrë në zonë pistoletën me mavurit të gjoksi, duke shtyrë tutje. Ja ata plera që janë aty. Dhe mundi gjenë kamerat atje, e zonë pistoletën këtu pasaj e filloj të gjonë me ata. Policia e shtetit mohoi publikisht pretendimet e demokratëve, duke sqaruar se efektivët nuk mbajnë armë shërbimi gjatë protestave, përveç mjeteve të tjera si shkopi i gomës apo spray. Në kundërpërgjigje të videos së paqartë të Gazmen Bardhit, policia publikoi pamjet ku duket se polici mbante në trup një spray që përdoret në protesta kur ka sulme fizike, kundërshtim dhe thyerje të rendit dhe perimetrit. Por nga pretendimet me video, kjo përplasje duket se do të shkojë në dyert e drejtësisë, pasi grupi parlamentar i PD-s ka paralajmëruar kallëzim penal për kryetaren e kuvendit, ministrin e brendshëm, drejtorin e përgjithshëm të policisë, drejtorin e policisë të Tiranës dhe disa punonjës të paidentifikuar policie për kanosje të deputetëve me armë. Nga ana tjetër, policia e shtetit bën të ditur se do të kryej të gjitha veprimet hetimore dhe personat përgjegjës për veprimet e dhunshme ndaj punonjësve të policisë do të kallëzohen në prokurori.
Ky është një nga momentet më kulminantët për plasjes së ditës së sotme, por le të shohim se çfarë ka ndodhur më herët. Socialistët nxituan të shkonin të parët në parlament duke shmangur për plasjen me kolegët demokrat, të cilët kur mbritën pan se i prisnin jo vetëm gardistët, por edhe një gardh metalik. Obori kuvendit u kthye sërish në dëshmitar të përleshjeve fizike mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe gardistëve, të cilët kishin marrë masa për çdo skenar të opozitës. Bledjon Albati, Dashnor Sula dhe Sajmir Koreshi tentuan të gjenin një shteg për të futur nga hyrja anësore, por hasën në blokadën e gardës, e cila pengoi jo vetëm deputetët demokrat, por edhe median. Gardhin e gardës e kaluan vetëm deputetët pa masë ndëshkimore, por një pjesë e tyre nuk mundi të futej në sallë pasi refuzuan kontrollin fizik. Rezistenca e demokratëve nuk zgjati shumë. Në ndim erdi sërish zjarri opozitar, që u shfaq në kuvend këtë herë mbi një banderol ku kryeministri etiketohej si mafioz. Tentativa e Nokës dështoi, por banderola mori flak, pasi Dashnor Sula i vuri zjarr xhaketës së tij. Në ndim deputetëve jashtë sallës u erdhën dhe protestuesit e përjafshëm të bashkisë. Garda nxitoi të blindonte tentativën mbështetëse të opozitës për të hyrë në oborrin e kuvendit, ndërsa në ndim i erdhën edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Shtimi i forcave revoltoi ligjvënësi demokrat duke shkaktuar konfrontim fizik. Pas përplasjes së fortë u erdhi rradha akuzave. Policia me skafandra atje duke shtyr zonë pistoletë me mavuri të gjoksit. Duke shtyr tutje. Ja ata plera që janë aty. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë bën një hap pas përleshjes me ligjvënësi demokrat, të cilët kërkuan largimin e tyre. Situata u qetësua vetëm pas largimit të ndërhyrjes së shpejtë. Demokratët u larguan drejt selis me paralajmërimin për kallëzim në SPAK të krye parlamentares Spiro Pali dhe drejtuesve të gardës. Edhe brenda sallës së kuvendit situata nuk ka qenë më e qetë. Deputetët demokratë që ishin në sallë kanë protestuar duke bllokuar punimet e kuvendit dhe duke mos lejuar as deputetët dhe as përfaqësuesit e institucioneve të pavarura që të raportojnë. Mosbindjen civile opozite vijoi brenda parlamentit në seancë plenare përmes deputetëve Petri Doda, Elda Hoti, Tritan Sheu dhe Albana Vokshi. Ky bllokim i seancës prodhoi këtë replikë nga Erion Braçe me Tritan Sheun, të cilit i kujtojnë kohën kur ai drejtonte Partinë Demokratike dhe socialistët gjakoseshin nga dhuna policore. Jo më jo, benzina e futur në shishe dhe e përdorur si armë kundër tjetrit është armë vdekjeprurëse dhe duhet i vëmë emrin që ka. E ndodhur në një parlament në zemër të Europës është një ngjarje e tmerrshme. Unë nuk e di se si do sillen këta, çfarë do bëjnë këta në Parlamentin Evropian atje ku po e lançon ai ideologu i tyre që kur nuk e ka kohën për të bërë gastorin bën nga këto historitë e tjera. Por sinqerisht, të shkosh para Parlamentit Evropian me çantë ku brenda asaj ka shishe benzine, natyrisht është tmerrshme për prezantimin e këtij vendi, jo për prezantimin e tyre. Ajo që më vëmë sot është prezantimi i këtij vendi, jo i tyre. Jo i tyre. Kreu KLSH e patit pa mundur leximin e raportit vjetor, ndërsa deputetja Elda Hoti përmes një shishe parfumi me një lëndë të pa identifikuar spërkati sallën e kuvendit. Veprimi Elda Hoti të komentua fillimisht nga ministri brëndshëm Ervin Hoxha dhe kryetarja e kuvendit Elisa Spiropali. Atëhere këtu bëhet fjalë për zjarvënje të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Zonja Hoti, ndalni aktet tuaja të rënda. Herën e kaluar keni ardhur në parlament me benzinë në çantë. Është vepër penale. Dilni jashtë nga parlamenti. Ju keni ardhur, keni bërë një krim. Kur nisi diskutimi për ekligjit për veterinerin, deputetët e opozitës u larguan duke lënë në sallë vetëm 73 kolegët socialistë, të cilët votuan rezolutën për KLSH-n, ndryshimet e ligjit për shërbimin veterinar dhe projekt ligjin për lejet e mjedisit. Janë miratuar edhe dy kandidaturat e shoqërisë civile për në KLG dhe KLP. Ky është Top Channel. E shohim të tjera zhvillime. Është Banka Botërore që thotë se Shqipëria është në mesin e vendeve që do të kenë rritje ekonomike gjatë 2024 dhe është një rritje e cila do të vijojë edhe në 2025. Në këtë rritje ka ndikuar turizmi, shtimi i konsumit dhe sektori i ndërtimit.
Shqipëria ka pasur një rritje të qëndrueshme ekonomike gjatë 2024-s, fenomen ky nxitur kryesisht nga konsumi, turizmi dhe ndërtimet. Ky është përfundimi në të cilin del raporti i fundit i Bankës Botërore që analizon trendin e rritjes përgjatë këtij viti në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Shkalla e varfërisë theksohet në raportin që mban titullin Ruajtja e ritmit të rritjes, pritet të zbutet ndërkohë që pagat do të vazhdojnë të rriten. Investimet e huaja në vendin ton, po ashtu gjatë kësaj periudhe kohe, janë rritur me 8.5% krahasuar me një vit më parë. Sipas institucionit të rëndësishëm ndërkombëtar, pjesa më e madhe e ekonomive të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë pasur gjatë këtij viti një rritje të moderuar ekonomike. Banka del në përfundimin se rajoni pritet të shënojë një rritje ekonomike prej 3.3% në vitin 2024, krahasuar me 2.6 në vitin 2023. Ky nivel rritjeje pritet të vazhdojë edhe përgjatë vitit 2025, nënvizohet në raport, duke mbërritur madje në nivelin 3.7% gjatë vitit që vjen. Por të tilla projeksione duket sërish se nuk mjaftojnë që rajoni të marrë frymë lirisht. Përkundër parashikimeve pozitive, rajoni mbetet i brisht për shkak të rritjes së dobët ekonomike botërore, inflacionit, pasigurisë politike dhe motit ekstrem, nënvizohet në deklaratën e Bankës Botërore. Në raport në tërsi, Kosova, Serbia, Bosnjë-Hercegovina dhe Maqedonia e Veriut kanë shënuar rritje krahasuar me vitin 2023. Shqipëria ka vazhduar të njëjti nivel të rritjes ekonomike si në vitin 2023, ndërsa Mali i Zi është i vetmi vend që ka rënje ekonomike në rajon, nga 6.3% në 2023-shin në 3.4% në vitin 2024. Një 70 vjeçar është vënë pranga nga policia pasi akuzohet për ngacmimin e një vajze të mitur. Ngjarja ka ndodhur në dyqanin e të moshuarit në Maliq. Një 70 vjeçar nga Maliqi është arrestuar me akuzën e ngacmimit të një vajze të mitur. Ngjarja ka ndodhur në dyqanin e të moshuarit në Maliq, ku sipas deklarimeve të vajzës 11 vjeçare, 70 vjeçari Iqmet Skënderi e ka tërhequr me forcë të miturën dhe ka tentuar të kryej veprime të turpshme me të. Ajo sa u kanë me mami do ta vutë brenda sa të më thava se pista tha. Çu po se kam ashtu. Po, nuk e ka preku domethën, nuk e ka mësuar. Jo, vetëm la fet pista më sa shumë sa goca ka. Ndërkohë vëllai i të moshuarit dhe kryeplaku i fshatit thonë se i arrestuari nuk ka pasur asnjëherë më parë probleme të tilla. Nuk ka patur raste të tjera. Jo. Asnjëherë kemi dëgjuar unë, tash unë pesë fshatarë tjerë, nëse ka patur ndonjë rast në ngjarje ashtu, ka qenë edhe agronome, sus ka qenë. Nuk ishte ndjenë vaf në njëra. Vllai vetëm një ton këtu, vetëm. Ai kishte të dyqan. Ma merr mendja mua me 100% nuk e bërtë. Hikimeti është me qarë, është pamartuar, po nuk e, jasaj pune nuk është. Si pas banorve të tjerë të fshatit, familja e vajzës i kishtë borgjë të moshuarit dhe se policia duhet të hetoj edhe në këtë drejtim. Edhe në Durrës është mbajtur marshimi personave që nuk shikojnë, janë rreth 800 persona që kërkojnë lehtësi për jetën e tyre. Me thirrjet integrim, dinjitet, integritet, të verbër dursak marshuan drejt bashkisë së Durrësit në kuadër të ditës ndërkombëtare të shkopit të bardhë për të drejtat dhe nevojat e tyre. Jemi çdo vit duke dalë në të njëjtën kohë për të kërkuar mbrojtjen e lirive të drejtave tona dhe shikojmë që është bërë pak ose as pak në drejtim të personave të verbër. Duke ngritur problematikën e hershme të mungesës së infrastrukturës dhe sinjalistikës, të verbrit improvisuan një semafor akustik për të treguar rëndësinë e sinjalizimit zanor. Po, vështësia fillon qysh në mëngjes, kur zjohemi nga gjumi, sepse sa dalim nga dere shtëpis, infrastruktura mungon, ku do kemi rrugë të papërshtatshme, trotuaret janë të papërshtatshëm, sepse mungojnë edhe rampat, ka pengesa, sepse ka shtylla, ka pemë. Unë jam vetëm me një invaliditet 140.000 lek. Unë marë ilaqe, pagoj shpinë se s'kam njëri, jam e vetme. Tani a mundet më dalin mu këto në 140.000 lek që unë jam e verbër, jam pa njëri, jam e vetme fare? Pjesëmarrësit theksuan nevojat ekonomike dhe përshtatjen e trotuareve me shirita vizues që ulëtsojnë lëvizjen e pavarur pa ndihmën e kujdestarve. Ndërsa, për ata që jetojnë në fshatra, situata parashitet edhe më e rëndë. Motaja vjet ose karburant qyteta që quhet sot, 550 metra rrugësht. Unë që jam i verbër,
Tani në kohën e dimrit ju e dini se si bën rrugët. Do të vesh qese plasmasi që të kaloj. Po të pak të nda nivellojnë me çaku, mos të hasi këma në për gropa. Durrësi numëron rreth 800 persona me statusin e të verbrit, duke ngritur zërin mbi sfidat e përditshme. Ky komunitet synon të ndërqejsoj institucionet dhe shoqërin për përmirësimin e kushteve themelore për ta. Bashkia e Tiranës dhe Fondi Shqiptar Amerikan do të hapin së bashku një shkollë që do të përgatisë të rinj në fushën digjitale. Gjithashtu do të implementohet edhe një projekt i quajtur Plug and Play, ku Tirana do të jetë epicëndra për Europën juglindore. Bashkia e Tiranës dhe Fondi Shqiptar Amerikan do të nisin punën për hapjen e shkollës franceze Ecole 42, që do të përgatisë të rinj të Tiranës në fushën digjitale. Po ashtu dhe për implementimin e projektit Plug and Play, ku Tirana do të jetë epiqendra për Europën juglindore. Të javë pas vendimeve të Këshillit Bashkiak, ne do të kalojmë Ecole Kakëndë, shkolla 42, shkolla e famshme e Parisit, me cilën kryeministri Rama dhe presidenti Macron dakordsuan parimisht vjet. Këshilli Bashkiak e kaloi javën e kaluar, kështu që me fondin Fondacionin Shqiptar Amerikan ne do të firmosim marrëveshjen e bashkëpunimit që ajo që fillon me mikrofolin vazhdon me tumon. Për moshën mbi 18 vjeç të jetë shkolla 42, ajo që i përgatit rinjtë e Tiranës, dhe si që thamë me Michaelin, jemi i vetmi qytet ku të gjitha këto kurse janë gratis. Kryetari i bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim, Michael Granoff, tha se bashkë me kryebashkiakun Veliaj, kanë krijuar një portofol projektesh, kryesisht në fushën e edukimit digital për fëmijët. Jam i lumtur që ndodha me kryetarin e bashkisë në fillim të mbledhjeve të bordit të fondacionit këtë javë në Shqipëri, duke filluar nga Tirana. Dhe është e vërtet që bashkia dhe kryetari kanë krijuar një partneritet të rëndësishëm me fondacionin. Dhe ne tani kemi krijuar një portofol të tërë projektesh, kemi programe thelbësore shumë të rëndësishme. Velia ndau dhe lajmin mbi projektin që lidh parkun e Tiranës dhe atë të Farkës, pa pasur nevojë të futesh në trafikun e kryeqytetit. Presidenti amerikan Joe Biden pritet të udhëtojë sot drejt Gjermanisë për dhënë mesazhe për aleatët gjerman, francez dhe britanik. Në fokus është Ukraina dhe lindja e mesme. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden udhëton sot drejt Gjermanisë për një vizitë të shkurtër, por gjatë së cilës pritet të përcjellë mesazhe të qarta aleatëve gjerman, francez dhe britanik. Fokusi i kreut të shtëpisë të bardhë do të jetë lufta e Ukrainës, ndërsa vëmendje pritet të marrë dhe konflikti në Lindjen e Mesme. Kievi është duke u bërthirë aleatëve të vet perëndimor të marrin hapa urgjente për t'i dhënë fund luftës. Biden fillimisht planifikoi të mbante një takim të madh me mbështetësit ushtarak të Ukrainës në bazën ajrore amerikane në Gjermani Remshtein javën e kaluar, gjatë një vizite të parashikuar triditore. Por ai anuloi atë vizitë për shkak se si u desh të menaxhonte pasojat e uraganit shkatrimtar Milton në SBA. Situata në fush betejë në Ukrainë, trajektoria e luftës dhe si mund aleatët ta mbështesin më së miri Ukrainën do të jenë temë diskutimi, pohoi një zyrtar i lartë i administratës amerikane para vizitës së Bidenit në lidhje me takimin me udhëheqësit evropian. Zelenski thotë se plani i tij, i cili do të përfshinte ftesë të pakushtëzuar për Ukrainën për t'u bashkuar NATO-s tani, synon ta detyrojë Kremlinin të negociojë në mirëbesim. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania janë aleatë ngushtë të Izraelit, i cili është bërë gjithnjë e më izoluar për shkak të fushatës së tij ushtarake në enklavën palestineze të Gazës, ku autoritetet vendase thonë se janë vrarë më shumë se 42.000 njerëz. Kancelari gjerman Olaf Scholz e bëri të qartë se është e papranueshme që Irani të sulmojë Izraelin me raketa, duke shtuar se Republika Islamike po luan me zjarrin. Ndërkohë, një deklaratë në Bundestag në Gjerman për para samitit të bashkimit Europian, kancelari Scholz tha se Gjermania kërkon paqe mes Rusisë dhe Ukrainës. Ai u shprej hapur për bashkëpunim. Gjermania është për paqe mes Rusisë dhe Ukrainës. Në deklaratën e qeverisë së tij të përcjellë në Bundestag në Gjerman për para samitit të BE-s, kancelari Olaf Scholz foli në favor të uljes së të dyja palëve në konflikt në tryezën e bisedimeve dhe gjetjes së një mënyre për të parandaluar që kjo luftë të vazhdojë pafundësisht.
Për këtë, ai e bëri të qartë se do të ishte i gatshëm edhe për komunikim të drejtë për drejtë me Vladimir Putinin. Nëse na pyesin a do të flasim edhe me presidentin rus, ne do të themi po, edhe kjo do të ndodhë. Megjithatë, asnjëherë nuk duhet të ketë vendime që merren duke shpërfillur Ukrainën, por ka ardhur koha që ne të bëjmë gjithçka të mundshme që ky konflikt të mos zgjasë pafund. Diskutimet me Putinin duhet të zhvillohen në konsultim me partnerët tanë më të afërt, theksoi megjithatë Scholz. Është e papranueshme, shtoi ai, që në Ukrainë vazhdojnë të vdesin një numër i pabesueshëm grash dhe burrash, viktima të bombave dhe raketave ruse. Kancelari gjermane siguroi Kievin për mbështetjen e vazhdueshme nga Gjermania dhe aleatët perëndimor. Por ndërkohë që Berlini shprehet për fundin e luftës së Ukrainës, presidenti amerikan Joe Biden njoftoi një paketë të rendime prej 425 milion dollarësh për Kievin, që përfshin kapacitet e shtesë të mbrojtjes aerore, raketa Tokajër, automjete të blinduara, si dhe të tjera armatime thelpsore për trajtimin e nevojave urgjente ushtarake të këtij vendi. Shtetet Bashkuara do ta furnizojnë Ukrainën me më shumë pajisje në muajt e ardhshëm, me syre qindra raketa interceptuese, 10 sisteme taktike të mbrojtjes aerore dhe sisteme shtesë artillerie, qindra transportues të blinduar, si dhe automjete luftarake për këmbësorin. Në Bruxelles zhvillohet samiti Bashkimit Evropian për emigracionin me pjesëmarrjen e krerëve të 27 vendeve anëtare. Në fokus janë diskutimet për kufizimin dhe kthimin e azil kërkuesve të refuzuar. Krerët e 27 shteteve dhe qeverive të BE-s mblidhen sot në Bruxelles për një samit që sërish për temë qendrore do të ketë kufizimin e emigracionit dhe kthimin e azil kërkuesve të refuzuar, siç ka ndodhur disa herë përgjatë muajve të fundit. As pakti i BE-s për azilin që u miratua 6 muaj më parë nuk i ka dhënë fund debatit. Në trysninë e hovit që po marrin nëpër Europë partitë populiste të djathta, por edhe një fluksi të shtuar të emigrantëve, shumë vende tani insistojnë për masa më të shpejta ose veprime të cilat shkojnë përtej rregulloreve ekzistuese. Disa anëtarë të bllokut madje nuk duan as që të përdorin më këto rregulla të Bashkimit Evropian. Finlanda mbylli kufit e saj për emigrantët nga Rusia në korrik. Qeveria holandeze ekstremit të djatë ka kërkuar të tërhiqet tërësisht nga rregullat e BE-s për azilin dhe Ungaria synon të njëjtën gjë. Pas sulmit me thik në Zollingen disa javë më parë, qeveria gjermane vendosi kontrole në kufit me fqinjët e saj të BE-s, çka u kritikua ashpër. Berlini po ushtron presion dhe mbi Italinë dhe Greqinë që të rikthejë persona të cilët kanë hyrë fillimisht në BE atje, por më pas janë zhvendosur në Gjermani. Gjithmonë më shumë po merr mbështetje kërkesa për rregulla më të rrepta të dëbimit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen reagoi më herët me një letër drejtuar anëtarëve të bllokut, ku shprehej për një kuadër të ri ligjor për të përmirësuar aftësinë e BE-s për veprim, duke përmendur këtu dhe modelin e marrëveshjes Itali-Shqipëri dhe mundësinë e ngritjes së qendrave të kthimit jashtë Bashkimit Evropian. Modeli i Ruandës po diskutohet gjithashtu, i cili nënkupton zhvendosjen e procedurave të azilit në Afrikë. Por se si mund të funksionojë kjo në praktik dhe mbi çfarë baze ligjore mbetet ende e paqartë. Në një vjetorin e ndarjes nga jeta të shkrimtarit Milan Kundera, në ambientet e bibliotekës kombëtare është zhvilluar një takim përkujtimor për romancierin e njohur. Vepra e pasur e Milan Kunderës, shkrimtari të njohur çek, ka pasuruar fondin e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Në një vjetorin e ndarjes nga jeta, në bashkëpunim me ambasadën e Republikës Çeke dhe asaj franceze në Tiranë, në ambientet e bibliotekës u organizua një in memoriam për romanticierin, dramaturgun dhe eseistin, veprat e të cilit ndërthurin komedinë erotike me kritika politike. Saverina Pashu, që ka përkthyer disa nga krijimet e tij, tregon si Kundera, që denoncon sisteme totalitare, i flet dhe lexuesit shqiptar. Kundera me atë realitet kuptohet mirë filli në Shqipëri, kuptohet më mirë se kudo. Me gjithë atë frymën e spionimit, përgjimit të jetës personale, demaskimet publike, uniformitetin e jetës, gjyqjet, burrosjet politike, propagandën mashtruese, hipokrizin e kushtetarve, është diçka e jetuar në lëkurë. Milan Kundera lindi më 1 prill 1929 në Çekoslovaki, por më pas mërgoj në Francë, ku u bë qytetar francezi naturalizuar. A i dominoj pejsajnë letrar nga mesi i shekullit të 20 dhe në vazhdim dhe influencoj letërsin e Europiane, teksa u bëj njohur me libra si Shakaja, Prietësia, Identiteti, Mosdia, Lehtësia e padurueshme e qenjes e të tjerë.
Preqë Zogaj ka realizuar një takim me studentët dhe pedagogët e Universitetit të Shkodrës për të prezentuar veprën e tij të re poetike të titulluar Në çdo pasqyrë na sheh mëkati. Pas Tiranës, për mbledhjen poetike të krijimtarisë së tij 40 vjeçare, Preqë Zogaj vendosi ta publikojë në Shkodër. Në Shkodër e kemi zgjedhë gjithmonë, ne kemi kultin e Shkodrës. Unë jam rrit me kultin e Shkodrës. Shkodra ka rezaktuar si kryeqendër kulturore e gjithë veriut Shqipërisë. Për para studentëve të Universitetit Luiq Gurakuqi dhe pedagogve, autori prezentoi veprën e tij më të re, Në çdo pasqyrë na sheh mëkati, veprë e cila pasqyron 40 vite poezi të autorit, i cili shkruan për gruan, miqt, për vdekjen, për nënën, si dhe për rinin me të cilët bashkëbisedoi gjatë. Mënyra e trajtimit reflekton kohën që unë kam jetu, reflekton edhe leximet e mia, dijet e mia dhe ajo që mund të ketë qenë predispozitet e mia për të qenë një poet. Temat e dashurisë, temat e ekzistencës, tema e vdekjes që është një temë e madhe e poezisë, duke si fjalë rënd, por në fakt njeriu mendon për këtë mister të madh. Këto poezi duhen lexuar edhe nga brezi i ri. Preqë Zogaj është një poet i cili si thush e ka ruajt në vazhdimsi raportin me poezinë. E rekomandojmë këtë libër për studentët, për kolegët, për gjithë dashamirësit e poezisë, si një libër origjinal, i cili na tregon se Preqë Zogaj është një poet sistematik, pra çdo 4-5 vite ka botu një vlim poetik, edhe ka arritur që të krijojë stilin e tij që e dallon nga autorët e tjerë. Ky takim me studentët e Universitetit të Shkodrës shërbeu edhe si diskutim për letërsinë dhe rëndësinë e të lexuarit. Në maratonën e Tiranës, që do të mbahet pas pak ditësh, do të marrë pjesë edhe atletja rekordmene Luiza Gega, e cila këtë vit do të garojë në kategorinë 20 km. Edhe pak ditë në ndajnë nga maratona e Tiranës, që do të mbahet dielën e 20 tetorit. Ndaj edhe atletja Luiza Gega po vijon stërvitjen, por ndryshe nga vitet e kaluara, si vjet do të garojë në kategorinë 42 km. Kryesisht kam marr pjesë me gjysmë maraton, por këtë vit dua të provoj maratonin e plot, nuk është lehtë, pëlqej shumë dhe gjithmonë kjo është arsye pse kam vrapuar, sepse jam në vendin tënd, aq më tepër që është mendoj që është aktiviteti, kompeticioni më i bukur që zhvillon Bashkia e Tiranës, aty mbledhemi bashk, qoftë profesionist, amator. Kjo është e bukur maratonës edhe kjo është arsye pse më pëlqej kaq shumë. Maratona e Tiranës është një ndër aktivitetet më të mëdha sportive që zhvillohet në kryeqytet. Dhe ajo çka vjet re është fakti që interesi për të marrë pjesë rritet nga viti në vit. Unë ftoj gjithë që të marrin pjesë, jo patjetër për fituar, për të kaluar një ditë të bukur, është një lloj lodhje që të jep shumë kënaqësi dhe po ta fillosh, jam e sigurt që së paktën kështu ka treguar që nuk ndalojnë më. Sa i përket anës teknike të organizimit, çdo gjë është gati dhe pika kryesore e nisjes dhe ndarjes së çmimeve do të jetë sheshi Skënderbej. Ndonëse një garë është një ditë që ofron dhe argëtim për pjesëmarrësit. Në sheshin Skënderbej, ku do të jetë starti dhe është pjesa kryesore, stage-i dhe gjithë çadrat ku do marrin shërbim sportistët numrat. Jemi vërtet shumë të kënaqur me masivitetin. Do të thonë maratona nuk është garë vetëm teknike, është garë feste. Do të thonë të marrin pjesë gati 6000 qytetarë të Tiranës po dhe të botës, sepse kemi 44 shtete që janë regjistruar. Do thotë një festë e madhe se secili do ketë 3-4 veta të tjera, pra në shesh do kemi 30000 veta sigurt kemi neshi futbolli. Garuesit do të kenë mundësi që të garojnë në 4 kategori: maratona e plot, gjysmë maratona, Tirana 10 km dhe kategoria U2 për personat me aftësi ndryshe. Për tre vendet e para të çdo kategorie do të jepen çmime në vlera monetare. Ishte gjithçka për lajmet e orës 15 në Top Channel. Faleminderit për praninë tuaj. Mirupafshim.